Stina e vjeshtës është sezoni që përveç shtjerash bëhet edhe përgatitja tradicionale e turshive dhe ajvarit. Varësisht nga dëshira dhe mundësia, qytetarët përgatisin shumë lloje të turshive, duke filluar që nga konzervimi i specave, lakrave, krastavecve, domateve, patollxhanëve, gjerit e zier e ajvarit. TV Globi vizitoi tregun e qytetit për të parë çmimet momentale dhe aq sa mund të verrehet ato janë relevante varësisht nga produktet dhe cilësia e tyre. 1 kilogram speca të kuq të klasit të parë kushton afërsisht 40 denar, 1 kilogram karrota kushton 30 deri në 40 denar, domatja prej 20 deri në 30 denar për kilogram, lakra 20 apo 25 denar, ndërkaq një patollxhan kushton 10 denar. Tregu ishte i stërmbushur me produkte dhe me vizitor, e që për të fundit sinjalizonte se ka ardhur koha për të përgatitur për sezonin e ftohtë. Megjithatë, qytetarët edhe pse shprehen se çmimet janë relativisht të mira, thonë se s'ka para. Ajvar hiç në të hapsim jetë. Si do përgatitena për dimër, çata? I shef çmimet se janë. Të shtrenjta janë këtë gjaja, rroga s'ka, gjaja s'ka, ne çaj është. Për standardin ton pak janë shtrenjtë për momentin, më tu që të shohim. Shqitësit paralajmërojnë se ato të shtrenjtojnë akoma. Po shqitësit thonë, për shohim çka të ndodhe. Edhe ata kanë drejt për punën e vetë, se edhe ata hapin mundin gjanë. Shqitësit për vete, ne për vete, ankohemi, të shohim. Shpresojnë të bëhet mirë. Përsa i përket standardit, çmimet nuk janë si vetë Bashlira. Po nuk është fajtori edhe të tregtarët edhe ose prodhuesit e ative. Faktori është kriza ekonomike, dëmtimet që i bëhen, vërshime, ato krejt ndikojnë edhe në çmime, gjitha ato krejta. Tash, në bas me e marë punës që i bëjnë prodhuesi, nuk është edhe shtrejt. Po për këto njerëz që janë pa punë, është shumë shtrejt, në krahasim me vite tjera, më shtrejt është. Çdo shitës gati thot të njëjtën gjë, që qytetarët interesohen, por nuk kanë para për të blerë dhe largohen pa mos marrë asgjë. Sipas tyre, arsye e çmimeve të larta është mungesa e prodhimit, pasi si vjet moti ka qenë shumë i nxehtë dhe pashi. Tregtarët paralajmërojnë qytetarët se çmimet do të rriten ditëve në vazhdim. Interesim ka, ama për momentin është pak çmimi i shtrenjtë është, i specit derisa të bere. Sa los ka dalë sezona, duhet me njështë për 10 shtator që shto. Speca ka, nuk ka sa duhet, si vjetë pak e tha temperatura dhe ka me kam pak ma shtrenjtë, specia e varit. Sa është aktualisht çmimi? Për momentin 35, për 20, ma i liri 20 denar, i 3. klasë, i ditës 25, i të parës 20-35 është. Speci i kuqës si vetë do tjetë e shtrenjtë, se e ka prisë mundësia. E ka prisë mundësia si vjetë, do tjetë e shtrenjtë. Edhe shkon në jashtë del. 28 dinar është atë kupi atje. Shtrenjtë është, edhe këtu s'ka, shtrenjtë. Aktualisht ju për sa e shitni, sa është çmimi i tij? Ne këtu e bëm 35 dinar. 35 dinar është. A do të shkoj edhe më shumë, 40 edhe 50 dinar. Nuk ka, e ka prish në nxefte si vetë. Çmime qera si janë në përgjithësi? Çmime qera po dëgjon kena pas 30 tona, ka shku pa pare. Ka shku për 10 dinar. Çfarë 10 dinar? 5 dinar kilja. 50 dinar, 1 euro një gajbe kena shit. Ma lirë se pa dëgjoni si vetë s'ka pas kur gjo. Si është interesimi nga ana e qytetarëve? A marrin ata, janë të interesuar për këto çmime? Po të kur gjenë lirë marën, kur është shtrenjtë vë duket, s'kan pare. Ka mungesë specit dhe pak çmimi është pak si i naltë. Se ka mungesë shumë në përfushet, shkaku i temperaturave. Sa është çmimi si vjet prafërsisht? Po pin 30 deri në 35 dinar arrihet. Ka që i bujnë tregtarët deri në 40 që blinë që shesën, a ne bujkut 30-35 dinar. Ama ka mungesë, bëgji mungesë ka. A blejnë qytetarët, a janë të interesuar? Po një 30% janë të interesuar, 70% jo. Shkaku i çmimit. Më s'kenë interesim si qëra herë, dobet është mundohena me qëtësina, shumë dobet, 50-60% ka ra punë. Shitësin ngelen me shpresë që interesimi i blerësve të rritet gjatë ditëve në vijim, njëjtë sikurse blerësit që presin në rënjën e çmimeve.